Steve Jobs. Lindi më 24 shkurt 1955, vdiq në 5 tetor 2011. Ishte një ndërmarrës dhe shpikës amerikan. Ai ishte bashkëthemeluesi i Apple, kryetari i bordit dhe shef ekzekutiv i Apple-it. Përmes Apple-it, ai u bë i njohur si një nga pionerët karizmatik dhe teknologjisë. Jobs gjithashtu ishte bashkëthemelues në kompaninë e animacionit Pixar dhe antar i bordit drejtues në kompaninë Disney. Pas luftës për pushtet me bordin e drejtorëve në vitin 1985, Jobs u largua nga Apple dhe themeloi kompaninë Next, platformë kompjuterike e specializuar në tregjet e arsimit të lartë dhe biznesit. Ai shërbeu si CEO dhe aksioneri kryesor deri në blerjen e Pixar nga Disney në vitin 2006. Jobs ishte ndër të parët për të parë potencialin komercial të mouse, shfryrë ndërfaqe kopjuese park e përdorusit grafik, që çoi në krijimin e Lisa Apple dhe një vit më vonë Macintosh. Ai gjithashtu ka luajtur një rol në futjen e Laser Whiter, një nga të parët prindëra laser gjërësisht në dispozicion për tregun. Pas luftës për pushtet në bordin e drejtorëve në 1985, Jobs u largua nga Apple dhe themeloi Next. Si CEO i kompanisë, Jobs mbikëqyri zhvillimin e iMac, iTunes, iPod, iPhone dhe iPad dhe në anën e shërbimeve, kompanisë Apple Store, iTunes Store dhe App Store. Suksesi i këtyre produkteve dhe shërbimeve të afrohen disa vite të kthimeve të qëndrueshme financiare dhe reaksionit e Apple që të bëhet kompania më e vlefshme në botë. Të rifiluar forcat e kompanisë është konsideruar nga shumë komentatorë si një nga turnarounds të mëdha në historinë e biznesit. Në vitin 1996, pasi Apple ka dështuar për të ofruar sistemin e saj operativ kopllant, Gil Amelio u kthye në tjetër kompjuterik dhe platforma Next u bë themeli për Mac OS X. Jobs u kthye në Apple si një këshilltar dhe mori kontrollin e kompanisë si një CEO i përkohshëm. Jobs e Apple solli nga afër falimentit të përfitimit të vitit 1998. Jobs e nisi punën e tij tek Apple në vitin 1970 dhe kompjuteri i tij Macintosh u bë shumë popullor në vitin 1980. Reklama e parë që kishte Apple u realizua prej tij më 1984. Ajo bë reklama më e famshme për atë vit. Në vitin 1985 u përjashtua nga kompania për të rikthyer në vitin 1997 dhe prej atëherë nisi të transferoi kompaninë duke nxjerrë atë nga kolapsi. Vdiq në moshën 56 vjeçare në Kaliforni pas një betaje të gjatë me kancerin e pankreasit.